Në ditën e sotme është arrestuar në flagrancë një 49 vjeçar për zjarr vënien në Durrës. Sipas njoftimit zyrtar të bluve të qytetit bregdetar, po vijon puna për vënien përpara përgjegjësisë ligjore të atyre shtetasve që kryejnë krime mjedisore. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës kanë vënë pranga për veprën penale shkatrimi pronës me zjarr, një shtetas me inicialet AB, 49 vjeç, banues në Durrës. Ditën e djeshme në lagjen numër 15 i ka vënë zjarrin një sipërfaqeje toke ku është djegur rreth 4000 metër katror me bimësi të egër kallamishte. Drejtoria vendore e policisë Durrës apelon për të gjithë banorët që në asnjë rast mos shkaktojnë zjarrvënie pasi do të përballen me ligjin. Në të njëjtën kohë, fton qytetarët që të denoncojnë numrin 112 dhe komisariatin digital për çdo rast të zjarrvënies apo të palishmërisë në tërësi.